Këshilli i Bashkësisë Islame në Ferizaj organizoi një ligjërat për nder të natës së Isras dhe Miraxhit. Natë kjo e rëndësishme për besimtarët e fesë islame. Kryetari i Bashkësisë Islame në Ferizaj, Bujar Hasani, tha se qëllimi i këtij organizimi është të paralajmërojë afrimin e muajit të shenjtë të Ramazanit. Qëllimi i këtij organizimi që ka bërë Bashkësia Islame në Ferizaj është se kjo është një natë e cila paraprakisht na paralajmëron se muaji i shenjtë i bekuar i Ramazanit vërse po afrohej, dhe njëkohësisht është një natë e cila në vetë dëshmon se që nga kjo natë i është bërë detyrim besimtarit musliman obligimin praktik i ritualit fetar që është fjala për namaz. Ndërsa ligjëruesi Muharrem Tërnava para të pranishmëve tregoi për rëndësinë e kësaj nate për besimtarët e fesë islame. Që mbishkrimet veç po tregojnë atë sejnë ato, nënkupton një natë ku Allahu subhanahu wa taala në një pjesë të natës Muhammedin alayhi salatu wasalam me trup dhe me shpirt i zgjuar, jo fjetur, e ka bërë që të udhtoj nga çabia e dëkuar, vendi ku ai ka jetuar, deri në Kuds, që tash është në Jerusalem. Dhe prej aty, kjo është Isra'ja. Ndoshta prej aty udhtimi Resulullahit alayhi salatu wasalam mbi shtatë qiell dhe te i kalimi i kufirit në cilin s'ka mund me kalu as Gjibrili a.s. quhet Miraç. Këshilli Bashkësisë Islame në Ferizaj bëri të ditur se në prag të muajit të shenjtë Ramazani do të organizojnë ligjërata të ndryshme, kurse shënimi natës së Isras dhe Miraçit tani e tutje do të jetë tradicional në Ferizaj.